Tre persona kanë mbetur të plagosur pas shpërthimit në ecjet të automjetit të Sulejman Alushit, vëllai të drejtorit të paraburgimit 313 në Tiranë. Ky i fundit 40 vjeç është plagosur më rënë me dëmtime serioze në këmbë, duar dhe në trup dhe është dërguar në spitalin e traumës. Ndërsa dy të tjerët, Andi Koçi dhe Joli Capo, kanë pësuar djegje dhe janë dërguar në repartin e djegjes në QSUT. Ata kanë qenë kalimtar të rastit në momentin që makina ka shpërthyer. Ngjarja ndodhi rreth orës 20 tek vendi i njohur si rruga Ura në Tiranë. Më konkretisht, dyshimet e policisë janë se eksplozivi mund të jetë vendosur poshtë parafangos së rrotës, në anën e shoferit, shumë pranë motorit të makinës së Alushit, teksa automjeti në momentin e shpërthimit ka qenë në lëvizje. Dy janë pistat me të cilat po heton policia. E para ka të bëjë me pozicionin e punës së vëllait të Sulejman Alushit si drejtori paraburgimit 313 në Tiranë, dhe pista e dytë ka të bëjë me konfliktet e vjetra të Alushit. Në mars të 2013 i është vënë eksploziv automjeti tip Chrysler ngjyre kuqe me targ AA999FX, e cila është në pronësi të biznesmenit Çlirim Alushi, vëllai i Sulejmanit, i cili u plagos në shpërthimin e mbrëmjes së të hënës. Çlirim Alushi nuk ndodhej në automjet në momentin e shpërthimit që ndodhi në fillimin e rrugës Fresku Dajt para një lokali me muzikë live. Në ato kohë dyshua se ngjarja mund të kishte lidhje me një ngjarje në fshatin Brar në vitin 2011, kur u plagosën Artur e Bardhyr Zallimi me autor të dyshuar Sulejman Alushin, si dhe dy kushërit e tij, Pajtim dhe Erion Alushi. Shkak ishin mosmarrveshjet për problemet e pronësisë mes dy familjeve. Sulejman Alushi ka qenë dënuar me vendim gjykate dhe për kryerjen e veprës penale, të prodhimit dhe mbajtjes pa leje të armëve luftarake, ku dhe është gjobitur me 200.000 lekë gjobë.